بسم الله الرحمن الرحيم فالندريم تتاكوين الله تبعض روار برشان ديت يذب كيمة يام برتض روار نتي محمد صلى الله عليه وسلم ديتا اجروسي توش ديت امبوشر ما فليرا ما فيبرا تتسلات سيلين سواب الاش بربليمة ندرسا كولمي إمرسيس مندوي سفيه نتشاست تفوندت تديتاس اتهر كور نيريو i shpenzon edhe forcat e fundit për t'ja dalur me sukses një ditë të agjerimit. Për atë arsye ato çaste janë shumë të bekuara, Allahu i madhruar gjithsesi mburret, krenohet me gjendjen e agjeruesve, me gjendjen e të gjithë atyre të cilët sakrifikojnë për hir të tij. Ndërsa një gjë për neve njerëzit e pakëndshme që krijohet te agjëruesi e që është era e gojës si pasoj e urisë dhe mos konsumimit të ushqimit dhe pijës, Allahu i madhruar pikrisht këtë e donë më tepër dhe e qmon e vlerëson më tepër se sa erën e parfumit. A thua pse? Përshkak se vije një gjo e pakëndshme si pasoj e një mundimi që besimtari e përjeton për hirë të Allahut fuqiplot. Dhe për këtë arsye Allahu e do edhe erën e gojës së agjëruesit, e do edhe njerësën djersën e punëtorit, e do edhe gjakun e dëshmorit e kështu me radhë. Ndërsa vet agjëruesi në momentet e fundit të ditës së tij, padyshim se është në gjendje dhe ka mundësi të përfitojë shumë gjëra. Ka mundësi që të lutet për vetë dhe të afërmit e tij dhe shpresa është shumë e madhe, shumë e arsyeshme që lutja e agjëruesit në momentet e para iftarit nuk kthehet mbrapa, nuk refuzohet. Në anën tjetër vije momenti i bëmjes iftar e që në një farë mënyre është gëzim për agjëruesin. Është gëzim për shkak se me sukses e përfundon një ditë të Ramazanit me agjërim, është gëzim edhe për shkak se vuajtjet e tij në përballjen me urinë dhe etjen marrin fund. Ato gjëra që deri në ato momente ishin të ndaluara, tani bëhen të lejuara dhe janë të këndshme. Dhe gjithashtu e di se me sukses e ka realizuar edhe një synim në jetën dhe veprimtarinë e tij. Për atë arsye, besimtari në momentin që bën iftar, lutet ashtu sikur se është lutur i dërguari sallallahu alaihi wasallam, dhahaba dhama'u wa btallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah, iku etja unë jam në damarët, por mbeti shpërblimi. Agjërimi, përfundimi i agjërimit, që është iftari, nuk është thjesht fitore vetëm për veten, është një mundësi e artë për çdo njerin që ka sadopak mundësi që t'u ofroj iftar të tjerve. Ti ofrosh iftar agjëruesit është t'i asigurosh vetës tënde një sasi të shpërblimit aq sa e ka fituar ai agjëruesi, pra pa i apaksuar ati vlerën dhe shpërblimin. Që do në thotë se aq sa ka fituar një agjërues, aq do të fitosh edhe ti nëse i ofron iftar agjëruesit. Kjo praktika e iftarit është në një farë mënyrë tradit e kahmatshme të muslimanët, edhe këte e praktikojnë në format të ndryshme. Për mendimin tim, më e qëlluara dhe më e mira është ajo praktika e iftareve familjare. Largë reklamave, largë ekstravagancës, largë zhurmave të ndryshme, por të mlidhen të afërmit familjarët, akrabat, fqinjet, të dashurit, edhe të shtrohet një sofër në familje me, si kurse thot populli ynë, me atë që ka dhënë Zoti, pa e ngarkuar vetën me gjana të tepërta, pa e ngarkuar vetën edhe buxhetin e familjes me shpenzime të papërballueshme, dhe të përjetohet një iftar i përbashkët, ashtu që të Zotit të shtëpisë dhe zonjës së shtëpisë t'i shkojnë sevapet e gjithë atyre cilët janë ulur në sofrën e tyre për të bërë iftar. Kjo pa dyshim se është një kënaqësi e veçantë. Qofshi të bekuar, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.